Në emër të Allahut fillojmë, prej ti ndim, falje o dhëzim kërkojmë për shëndetjet, lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhammedit Alehi Salatu Veselam, ja dërgojmë. Familjes së ti, shokve të ti, besnik dhe të ndershëm dhe të gjitha tyre që e ndjekin rrugën e ti dhe për mësime kanë mësimet dhe porosit e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar dhe shumë të respektuar shikues. Njeriu në këtë botë e dim të gjithë se si vjen. Vjen i pafuqishëm, madje vjen edhe i pavetdijshëm. Lind dhe duhet të kaloj një kohë, kohë në të cilën nuk është në gjendje as ta kuptoj se ku është. Te kush ka lind, kush janë prindrit e tij, kush janë njerëzit që rrethojnë, kush janë ata që u gëzuan për te dhe kush janë ata të cilëve ju prish qefi me lindjen e tij. Gjithashtu, ky fëmijë është i pafuqishëm që të kujdeset për veten e tij. Nuk është në gjendje as nevojat më elementare të tij t'i kryjë, as ngrënien dhe as pijen e lëmoveshjen dhe punët e tjera. Si rrjedhje e kësaj, normal që çdo njeri që vjen në këtë botë ka nevojë për ndihmën e të tjerëve. Ka nevojë që dikush të kujdeset për ne derisa të arrijmë kohën, në moshë në të cilën mund të kujdesemi për vetë vetën tonë. Po, kush janë ata të cilët u kujdesen për ne? Kush janë ata që në ndihmuan? Kush janë ata të cilët që ndrun me ne deri në momentin kur ne ishim të gatshëm që me i shërby vetës tonë edhe me i përmbush nevojat e tonë? Ishin të shumët. Kategori të ndryshme, njerës të shumë, mirë po ata që nuk undon as njëherë nga ne, janë pikërisht prenderit për cilët keshim mësëtej përmi nevoj. Keshim nevoj që ata të kujdesin për ne në anën materiale, në furnizimin dhe ofrimin e ushqimit, pijes, veshmbatjes, mirë po keshim nevoj të na ofrojnë edhe anën emocionale, anën shpirtërore. Këtë mëse mirë e banën prenderit për ne. Si rrjedhoj e kësaj, del që njeriu ka obligime ndaj atyre të cilët e ndihmuan. Po, sa më tepër që na ndihmuan, sa më tepër që qëndruan me ne dhe dhanë për ne, aq më tepër kemi obligim ndaj tyre. E nëse dikush me një të mirë, të vetme që na e bën në këtë botë, ose ndonjë ndihmës, ose ndonjë këshill, ose ndonjë ligjërim i bukur për cilit përfitojmë, e ndim një obligim ndaj tij që t'ia shpagojmë në një formë ose në një tjetër. Çfarë shpagimi mund t'i bëjmë prindërve tanë të cilët vazhdimisht ishin me ne? Madje në këtë botë, të gjithë atyre që na ndihmuan, të gjithë ata që qëndruan me ne, ndonë nga koha, nga pasuria, nga mundi, lodhja, emocionet e tyre, dashuria e tyre për ne, në një mënyrë ose në një tjetër mund t'ua kompenzojmë ose t'ua kthejmë. Pos dy personave që është e pa mundur t'ju kthehet, e mirat të cëllën, na e bën ata. Ata janë baba dhe nona. Dy emra shumë të bukur, dy njerëz më të shtrejt, dy njerëz që tërbuten me shkrinë nuk zavendësohen. Nuk zavendësohet as një pjesë e tyre e lemo të zavendësohen të tërë. Pra sa më tepër, njerëzit që bën për ne, aq më tepër kemi obligim ndaj tyre që të jemi mirë njohës fillimisht, t'i falenderojmë dhe pastaj të mundohemi që t'u akthejmë dhe t'i kompenzojmë. Dhe nisur nga kjo, ne mësë tepërmi obligime kemi ndaj prindërve për shkak se ata u lodhen mësë tepërmi për ne. Pikërisht për këtë, Allahu i lartësuar në librin e ti në Kur'an, në 10 vende i bën me dije njerëzit se nuk duhet të harrojë të mirën e prindit. Allah i lartësuar e porosit çdo besimtar. Edhe i thot, dhe thuaj, o Zoti im, më shiroj ata dy, kon, nonën dhe babën, të cilët më edukuan, u lodhen për mua, më ushqyen, më rritën, në kohën kur unë smundja ti bëj këtu. Nuk isha në gjendje të kujdesem për vetën time, ta ushqej vetën time, ata e bën këtë. Pastaj Allah i lartësuar shkon edhe më tej, edhe i tregon njerëzit besimtarin në këtë rast, që nuk ka obligim më të madhe në këtë botë pas besimit në Allahun se sa respektimin ndaj prindërve. Allah i lartësuar thotë: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Ajet shumë i bukur, shumë tingëllues. Po
teje domethënës. Thot Zoti yt, Allahu po, Zoti yt ka dhënë urdhër të prerë, vendim të pakthyer, të pakontestueshëm, që të mos lutet askush tjetër postit, mos adhurohet askush tjetër pos ai, dhe të mos njihet asnjë ast mos besohet asnjë hyjni tjetër pos Allahu i lartësuar. Çka pas kësaj? Pas kësaj thot dhe të silleni mirë me prindrit. Të silleni mirë me prindrit. Pastaj i dërguari i Allahut në një rast po i thot shokëve të tij. Ridallahi fi ridhal walid. Knatësia Allahut është në knatësinë e prindërve. Do të ai i cili arrin me i botë të knoqur prindrit, që prindrit me qenë të knoqur në te, e kjo knasi normal që duhet të visi rezultat i respektit edhe mirësjeles dhe i tyre, atëher e ko shumë të letë të arrej knasin e Allahot. Knasin e Allahot është një prej synimeve kërësore që duhet të aketë besimtari në këtë botë. Sepse gjithçka e joni është të mvarun prej Allahot, gjithçka është në dorën e ti, gjithçka është e vendosur prej ti dhe evolosur prej ti. Dhe çfarë don ai ndodh në këtë botë, çfarë nuk don nuk ndodh. Që i bie se ne duhet të kujdesemi tejet dhe të angazhohemi shumë në mos shumë të madhe që të përmirësojmë raportet me Zotin tonë, në mënyrë që punët pastaj të na vinë mirë. Pastaj Allahu i lartësuar të na i lehtësoj punët e kësaj bote, vështirësitë të na i bëjë të lehta, të mira të na i bëjë sa më të bogata. Mirë. Një prej rrugëve më të sigurta dhe më të shkurta për të arritur këtë është përmes prindit, përmes nanës edhe përmes babës. Sepse kënaqësia e Allahut ka lënë përmes kënaqësisë së prindërve. Do për me arritë të kënaqësia e Allahut, për me kënaqësi Allahun duhet një herë me kënaq prindin. Sepse sikur don me thonë Allah i lartësuar. Ty, nana edhe baba, të cilët dhanë kaq shumë për ty, u lodhën kaq shumë për ty, edhe ti po i sheh. Edhe po i sheh të mirat e tyre vazhdimisht çdo ditë. Janë të prekshme, kujdesi, dashuria, dhemshuria, emocionet, pastaj ofrimi ushqimit, veshëmbathjes, frika për tyje, frika e prindërve për ty se mos po ndodhë diçka e keqe, gjitha këto janë të prekshme, edhe nuk e falenderon prindin për këto, atër qysh keme falendru Allahun të cilin nuk e sheh, të cilin nuk e sheh, edhe të mira të Allahut nuk mundemi t'i kuptojmë kaq drejt për drejt, sikur se i kuptojmë të mirat që në për na jafrujmë prindi, sepse e kemi non, e kemi babën për para, të cilët në mbulojnë me dashuri, të cilët në mbulojnë edhe në knaqin me emocionet të bukura, të cilët gjithat frikë e shprehin për neve se mos po në ndodhë diçka e keqe, e shofim, e prekim, është e prekshme, kjo lodhje edhe kjo dashuri e madhe e prindërve, e tash përderisa nuk e falendron ato, çesh kemi e falendruar Allahun të cilin nuk po e sheh. Edhe të mirat e tij i përjeton për çdo ditë mirë, po janë pak pak rruga më e gjatë për duhet me kalu rrugë më të gjatë për me i kuptu këto të mira që janë prej Allahut lartësuar, përderisa të mirat e prindit është rruga shumë e shkurtër sepse i ke përpara. Mu për këtë i dërguar Allahut po thot, kënaqësia e Allahut kalon përmes kënaqësisë së prindërve. Njihe, pranoje të mirën që ta kanë bërë prindit edhe kujdesin që ta bëjnë, falenderoj për të, bëhu fjalë mirë, i moralshëm, i sjellshëm, i kujdesshëm ndaj tyre, a priori kemë u bë i kujdesshëm, edhe kemë u bë me i mirë dhe me Allahun, sepse tani veç jemi mësuar me i thonë të mirës faleminderit. Jemi mësuar që të mirën me e kthyme të mirë. Edhe tash kur e kupton që këto të mira të cilat i gëzojmë, i kemi prej Allahut e falenderojnë Allahun, e madhron Allahun dhe mundohesh që t'ja bësh qefin Allahut dhe të mos e hidrash. Të mund, kjo është ajo pointa. Pastaj i dërguari Allahut, për gjitha ta besimtarë të cilët e shpresojnë gjennetin, po na e të regon një rrugë shumë të shkurt, një rrugë shumë të shkurt, po të sigurt për me arrit në gjennet. Thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, baboj është dera e mesit e gjennetit. Të mund, ju vetëm gjennetit, ju dera e hyrjes, dera e mesit të gjenneteve. Kush don le ta ruaj, kush don le ta humb. Do të respektin ndaj babës. Nëse respektin ndaj babës kaq shumë të mira i siguron atij që e respekton prindin, babën. Po çfarë i siguron respektin ndaj nënës? Që në një rast i dërguari Allahut kur u pyet nga njëri prej shokëve të tij, oj dërguari Allahut, kush është ai njeriu që më së tepërmi e meriton
lodhjen time, do të që të lodha për te, e meriton angazhimin tim, e meriton që të ndoj ku emocione dhe të shoqëroj më te I për atë. I dërguar Allahu tha, nëna jute, po pastaj, tha nëna, po pastaj, nëna, po pastaj, baboj, do të nuk ka njeri që meritojnë më te për të lodhemi, të angazhohemi, të nënshtrohemi, dhe të respektojmë më te për sësa nëna dhe babaj. Pasta I dërgore Allahut në një rast tjetër, në mënyrë dhe të më të drejt për drejt, tha gjeneti është e kombët e nonës. Të mos sinonim i respektimit dhe sjellës së mirë ndaj nonës, tha gjeneti është e kombët e nonës. Dhe kush e don gjenetin, e kërkon atje pra, e kërkon të respekti edhe në nështrimi, edhe porulja, edhe dëgjushmëria që ja bën nonës edhe babajt. Sepse, babajt ndoshta shumë prej fëmijëve e dëgjojnë më tepër sepse ai stavi I babait është nganjëherë edhe e imponon tek fëmijët respektin dhe dëgjueshmërinë përderisa ajo butësia e nonës, ajo mëshira e madhe e nonës bën kanjëherë që fëmijët më qenë neglizhent ndaj respektit edhe dëgjueshmërisë për nonën. E pikërisht për këtë I dërguari Allahut po e ndërlidh xhenetin me dëgjueshmëri dhe nënshtrim ndaj nonës. Andaj të ndëruar vëllezër dhe motra. Prindërit janë ata që më së tepri ju kemi hak. Më së tepri më kemi obligime ndaj tyre. Nuk ka njeri që I detyruemi më tepër, që kemi obligime më tepër. Nuk ka në këtë botë sesa prindërit, të cilët dhënë gjithçka nga jeta e tyre, dhënë gjithçka më të shtrejtën nga pasuria, koha e tyre, rinia, mundi, angazhimi, ndjenjat, nervat dhe gjithçka që patën, ndër nga më të shtrejtët I dhënë për fëmijën e tyre. Atëherë nuk meriton askush që të lodhemi më tepër për ta, nuk meriton askush që të ndojmë kënaqësit me ta, nuk meriton askush më tepër që të interesohemi dhe të kemi frikë mos po I ndodh diçka e keqe sesa prindërit. Sesa prindërit. Është interesant një insert të cilin e përmend Allahu I lartësuar në Kur'an I cili do të ndodhë në ditën e gjykimit. Në ditën e gjykimit, kriminali, zullumqari I madh, kur ta sheh dënimin e llahtarshëm të ditës së gjykimit, thotë Allahu I lartësuar, ky njeri ka me mendu edhe ka me tentu që me e shpagu veten, me I shpëtu këti dënimi edhe me e shpagu këtë me fëmijët e vetë, me gruan, me vëllezrit, me shoqëri dhe me gjithë kanë që mundët. Këto nuk e përmend babën edhe nonën, sepse e kupton se çfarë pozite dhe çfarë rëndësie pas ka haku I nonës edhe I babës tek Allahu. Dhe sikur kë njeri të tenton që me e shpagu dënimin e vetë edhe me nonën me babën, atëherë Allahu I lartësuar automatikisht do t'i përgjigje dhe thotë, ky është respekti që duhet ta bësh për nonën edhe për babën. Ky është sjellja që e këtë e ke për nonën edhe për babën që unë të kam urdhëruar më ju nënshtru atyre. Që ata nëse është nevoja dhe me ecë mbi tyje, mos me shkel në tokë, ka mbi tyje mos me shkel në tokë, mos me shkel mbi trupin tan. Ndërsa ti sot po don me shpagu veten, me I shpëtu dënimit për nonën dhe për babën, mu për këtë thon dietarët nuk I shkon në mendje zullumqarit më të madh që dënimin e vet ta shpagoj me nonën. Sikur ti thuaj atij, apo e vendos vllahun në vend tonin edhe ti shpëto, kish me thon po. Mirë po te nona nuk I shkon mendje as te babai, për arsye se e kupton që haku I tyre dhe obligimi ndaj tyre shumë më. Andaj të ndëruar vëllezër dhe motra. Është çësia e gabuar, është gabim total kur një iri mendon se këshillat, mësimet që tenton baba dhe nona mja dhën fëmijës vet, është ndërhyrje në jetën e tij private ose në jetën e saj private. Sepse sot ka filluar më u bë trend dhe mod. Që unë e bëj jetën nuk ka nevojë më u përzi kërkush. Fëmijët ne jemi rritash, e kuptojmë të mirën, e kuptojmë të keqen, edhe çdo tentativë ose çdo këshill të nonës ose të babos, që janë njerëzit që më së tepër ju djeg zemrën për ne. Si fëmijë. Çdo tentativë të tyre për këshillim, për mësim, për solidarizim me neve, pse ta llogarisim ne ndërhyrjen në jetën tonë private. Përderisa në anën tjetër, me dhjetra njerëz, me dhjetra grupe dhe ideologji në ndërhyrjen në jetën tonë. Neve në ndërhyrjen të tjerët se çka të veshim, sepse kjo është moda, do të thonë, nëse vesh, nëse nuk veshësh kështu, veshësh më ndryshe, të gjithë të përqeshin. Nëse flet kështu, të përqeshin njerëzit. Nëse ecë kështu, do të thotë, këta po ndërhyrjen në jetën tonë pa e vërtet, ndërsa nona dhe baba, dy zemra,
që janë sa bota, edhe më të mëdhoja se bota, për fëmijën e tyre, kur dojnë me edhon një këshill djalit ose vajzës, këshillat të cilat burojnë nga qeltërsia dhe pastërtia më e lartë që ekziston e zemrës, pse me llogarit këto ndërhyre në jetën tonë. Ata e njerëzit që më së tepër me meritojnë që na me ndoj jetën me ta. Që na më konsultu me ta, sepse janë që më së tepër mi ndin dhimbje për neve dhe më së tepër mi gëzohen. Sikur se, kur e pyti a i djali, e pe e pyti babën e ti, thot baba, thot, kur gëzohesh ti? Thot o birim, ti gëzohesh kur ti e mirë, ndërsa unë gëzohem kur ty të shoh mirë. Do thot prindi e harron edhe vetën, e harron edhe vetën, i harron edhe detyrat, edhe nevojat më elementare të jetës së tij vetëm e vetëm që me i siguru diçka më të mirë fëmijës. Andaj pse të konsiderohet, pse të llogaritet ndërhyrje këshilla e prindërve në jetën tonë private? Përderisa nëse në ndodh diçka e lig, ku kemi më u kthy? Te kush kemi me e qajt hallin? Kush ka më na i qajt hallin? Kush ka më na i vendos krahun në shpinë dhe me thonë, eja, këtu se bashk kemi me zjedh, s'tla vetën e tyje. Prehnin e kujt kemi me e kërku? Prehnin e shtyre dyve, nalës dhe të babës, sepse është prehnin më i sigurt, është fjala më e sinqert, është zemra më e madhe, s'ka diçka më të madhe se këtë. E pse me i logarit ka qëtë vogël? Pse me i logarit tentativin e tyre se përdojnë me na i prish jetën? Edhe vjen sot fëmija ose vjen vajza, adoleshente dhe adoleshente, thot nuk i flas babës, pse? Sa i do më aprish jetën, cilën jetë do më të aprishaj? Kur ai është në gjendje me e aprish jetën e vetë, edhe nona është në gjendje me e aprish jetën e saj, për me na ndërtu edhe me na i lumturu jetën tonë, pse na të thejmë ai po do më aprish jetën? Mos harro, se prindërit nuk janë të përkryrë, e dim na këtë, sepse jemi njerëz, mirë po prindi me ndonë në mënyrë të përkryrë për fëmijën e vetë. Prindi më të mirën, të mundshme, e sjell për prindin, për fëmijën e vet. Andaj kështu ti trajtoj, sepse ata ja dojnë më të mirën fëmijëve të tyre. Ata mërziten më së tepërmi për dështimet e fëmijëve. Ata gëzohen më së tepërmi për suksesin e fëmijëve. Kështu që ata duhet të jenë pjesë e jetës tonë. Duhet të jenë pjesë e jetës tonë kur vendosim për partner të jetës. Kur vajza don me vendos ose kur djali don me vendos për fejes ose martesë. Me merë mendimin e gjithve, edhe të shokve dhe të atyre që s'kan as mendim, ndërsa me babën edhe me nonën nuk i qanë këto dërte. Për diri sa mendimi tyre është më i mirë, më i përkrymi është mendimi tyre. Mirë po, pse ndodhë kjo për arsye se trendi po në merë nga njerë për para. Moda. Babës edhe nonës i ka kalu kohë aty, ata s'jan të jetu më në kohën tonë. Vallaj, billaj, zemra e nonës edhe zemra e babës lakohen edhe për kthehen në çdo kohë për fëmijën e tyre. Çdo kohë. Ja, nuk ka zemër që e kupton fëmijën më mirë. Nuk ka zemër që e kupton njeriu edhe emocionet e tij më mirë se sa zemra e nonës edhe e babës. Lakohen çdo kohë. Nuk ju del moda kur zemrës edhe mendjes së nonës edhe babës. Kur si del moda? Sepse ajo është zemra më e mirë. Andaj ti bojmë pjesë të jetës sonë, sepse gjithçka që ne e synojmë suksesi, jeta e mirë, shoqëria e mirë, karriera, puna, familja, komoditeti në familje, respekti i fëmijëve tonë për neve, të gjitha këto janë të ndërlidhur me një formulë të vetme e cila quhet respekti ndaj prindërve. Se kështu e ka ndërlidhur Allahu. A don sukses? Po. Prej kujt vjen suksesi? Prej Allahut. Don të kesh familje të shëndosh, fëmijë të edukuar? Po. Prej kujt vjen kjo? Ndihma vjen prej Allahut. Don sukses në punë, në karrierë, në biznes? Po. Prej kujt vjen kjo? Suksesi vjen prej Allahut. Mirë. Kur Allahu e lëshon këto të njeriu, kur Allahu është i kënaqur, e për me bë Allahun të kënaqur, ne e bëjmë përmes kënaqësisë që ja shkaktojmë prindërve. Andaj të ndëruar vëllezër dhe motra, prindit edhe respekti ndaj prindit kur nuk i del moda. Gjithnjë është në top list, gjithnjë është në ligë, në super ligë, kur nuk bjen prej ligës. Është puna prej punëve më të mira, është prej punëve më mëdhështore, është formë me të cilën e adhurojmë Allahun e lartësuar, është formë që e gëzojmë Allahun, pastaj i lumturojmë dhe i kënaqim prindërit, të cilët janë më meritorët që na me e shkaktu gëzimin e tyre. Janë më meritorët që na me e shkaktu largimin e hidhrimit të tyre. Këta pra janë prindërit. Këta pra janë prindërit, të cilët janë
sinonim i çdo suksesi në këtë botë ose në botën tjetër për fëmijët e tyre. Don sukses, don të mira, don jetë komode, don karrierë, don familje të shëndosh, i don të gjitha këto, këto kalojnë përmes një ure e cila quhet respektim ndaj prindërve, ndaj nonës dhe ndaj babës. Ndaj është nder, është krenari, është modesti një të nko, është adhurim, është nënshtrim ndaj Allahut paraprakisht, nënshtrimi ndaj prindërve, respektimi i tyre dhe dëgjimi i porosive, i urdhrave të tyre, por edhe këshillimi me ta njëkohësisht duke i bërë ata pjesë të jetës sonë, të vendimeve tona, të aktiviteteve tona, pjesë të jetës tonë në përgjithësi.